nuk vjen me pyetje jo këto banor për çfarë rrin rrugë. Banorët e Bërxullës kanë vijuar protestat edhe këtë të diel për mbrojtjen e pronave që preken nga ndërtimi i autostradës Thuman-Kashar. Fëmijët të moshuar bllokuan për disa minuta rrugën e Rinasit, si shenjë revolte ndaj qeverisë që sipas tyre po u vjedh pronat. Kjo shkaktoi tensione përplasje me policinë, të cilët i larguan me forcë banorët për të zhbllokuar aksin rrugor. Pronat nuk janë caksuar, banesat nuk janë caksuar. Nën kalimet nuk jenë saksu, lijen të rekusion nuk është saksu, me sepse kanë ardhë, për ta pa dhe nuk bëhet. Në gusht, dhe të vendimi për të lujt lijen të interkondicionit. Ku të shkojnë? Ne protestojmë për 170 ditësh, dhe asë njëri nga shteti nuk vje me në dhona si përgjigje. Një shtet dhe me dhonë që e pa dhonë ligjin dhe shka ligjin vetë. Ne nuk jemi kundra zhvillimit, kundra rrugës. Por, majmë hakun tonë! Ndërkohë, një nga protestueset ka akuzuar efektivët e policisë për dhunë, gjë që solli sërish tensionim të situatës. Në godiste herë pas herë në shpi, me kashtyn, ma jipe me putë dhe me gjunë. Banorët e Bërxullës janë shprehur se do të hyjnë në grevurie në rast mos reagimin nga institucionet, ndërsa një tjetër banor ka kërcënuar se javën e ardhshme do të vetë flijohet në mbrojtje të pronës. Rravën tjetër do të marrë shishën e benzinës, do marrë dhe shkrepsën, edhe do të flijoj vetëm mund të mrrugë. Prej 6 muajsh, banorët e Bërxullës vijojnë protestat, duke bërë thirrje për vlerësimin e tokave dhe transparencën e projektit. Janë të paktën 22 banesa dhe 10 hektar tokë buqësore, të cilat preken nga projekti ndërtimit të rrugës Thuman-Kashar, pjesë autostradës Milot-Fier.